Pas më shumë se 2 orësh, frikë dhe panik në lagjen 16 të qytetit të Korçës. Negociatat kanë përfunduar me sukses mes forcave RNA dhe autorit, 71 vjeçari identifikuar si Edmond Naska, i cili ka qelluar 3 herë nga banesa e tij me një armë Kalashnikov. Autori është neutralizuar nga forcat e policisë, është bërë mundur hyrja e tyre në banesë dhe është kapur duke u transportuar fillimisht në Spitalin Rajonal të Korçës dhe më pas drejt drejtorisë vendore të policisë së qarkut Korç. 71 vjeçari Edmond Naska jetonte i vetëm në banesë dhe pasi qelloi me armë nuk pranoi të vetë dorëzohej. Për policinë e Korçës Naska vuante nga probleme të shëndetit mendor, por pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor në Korç bëhet me dije se ky person nuk është i kartelizuar. Për fqinjet e tij njihet si person i qetë, teksa ata tregojnë momentet e frikës së përjetuar mëngjesin e së martës. Ngjarja ndodhi rreth orës 10:00 dita 20. Unë atë kohë po dinë nga shtëpia me nusën, me djalin. Erdhi policia. Pastaj dëgjojmë që pati dhe krizma. I dëgjuat krizmat? Po, i dëgjojmë pati dhe. Ne dolim pastaj se nuk më të rinim atë. Banonin në të njëjtin apartament? Unë në katë të tretë, ai katë parë. Si person problematik njëhet apo? Po jo, me mua s'kishtë, mirë, si dhe se Mile e ka me ndimuar që e shoqëron janë se me zikë në si invalid. Është dashur ndërhyrja e forcave RNA dhe negociata që zgjatën për më shumë se 40 minuta që të arrije arrestimi 71 vjeçarit Edmond Naska, i cili pritet të dalë para drejtësisë në ditët në vijim.